Debati midis Limit dhe Albës nis në një moment të tensionuar, ku të dynduara nga emocionet nuk mund të ndalojnë të flasin. Alba duket e acaruar dhe e shqetësuar nga sjelljet e Limit, ndërsa Limi duket i qetë në fillim, por fjalët e tij e bëjnë situatën të ngarkuar me tension. Limi fillon duke folur me ton të qetë, por me siguri dhe krenari të dukshme në zë. Ai i thot Albës se nuk është në burg dhe se nuk mund t'i diktojë asaj se si ai duhet të sillet. Ai thekson se nuk ka kufizime mbi veten dhe se mund të veprojë si të dojë, duke lënë të kuptohet se ka të drejtë të zgjedhë vetë shoqërinë dhe lidhjet e tij. Alba nuk e pranon lehtë këtë qasje. Ajo e ndërpret me një ton të lartë dhe i thot se nuk është puna e lirisë së tij, por sjellja e papërgjegjshme dhe mënyra si ai shkon me femrat e tjera. Ajo e akuzon se veprimet e tij po i lëndojnë dhe po krijojnë situata të vështira brenda shtëpisë. Fjalët e saj dalin me zemërim dhe shqetësim, duke e bërë bisedën të duket e gjatë dhe e tensionuar. Limi nuk tërhiqet. Ai vazhdon të përsërisë se ai shkon me të gjitha femrat si të dojë dhe nuk ka pse të ndihet i kufizuar. Sipas tij, ky është mënyra e tij e të qenit i hapur dhe i lirë, dhe nuk sheh asnjë arsye për të ndaluar. Ai e paraqet këtë si një liri personale dhe si një të drejtë që nuk mund të sfidohet. Alba, nga ana tjetër, nuk ndalet me argumentet e saj. Ajo thot se kjo sjellje nuk është thjesht një zgjedhje personale, por një mungesë respekti dhe konsiderate për të dhe për ndjenjat e të tjerëve. Ajo përmend se çdo veprim i Limit ka pasoja dhe se mënyra si ai vepron po krijon tension dhe konflikte të vazhdueshme brenda shtëpisë. Debati vazhdon për disa minuta me tone të larta dhe me fjalë të ashpra. Alba e akuzon Limit se është i pavëmendshëm dhe egoist, duke mos marrë parasysh ndjenjat e banorëve të tjerë. Ajo thot se mënyra si ai sillet është e papërshtatshme dhe nuk reflekton përgjegjshmëri. Limi, megjithatë, mbetet i vendosur. Ai thot se nuk ka asgjë të keqe në atë që bën dhe se çdo gjë që ai zgjedh është e drejtë personale. Ai e përsërit se është i lirë të sillet si të dojë dhe se nuk ka pse të ndryshojë për askënd. Gjatë gjithë debatit, tensioni rritet dhe atmosfera bëhet më e rëndë. Fjalët përsëriten, emocionet janë të dukshme dhe çdo moment ka potencial për të zgjatur bisedën edhe më shumë. Alba duket e acaruar, ndërsa Limi duket i palëkundur, duke e bërë debatin të zgjas për minuta të tëra. Në fund, debati nuk mbyllet me një marrëveshje. Alba qëndron e vendosur në qëndrimin e saj, duke shprehur mllëfin dhe shgënjimin e saj, ndërsa Limi vazhdon të mbajë një qëndrim të fortë dhe të qetë. Fjalët dhe emocionet e tyre krijojnë një moment dramatik që zgjasin gjatë dhe i japin bisedës intensitet, duke e bërë atë të përshtatshme për një video më shumë se 5 minuta.